Ti e ke harru. Nuk e di, a ka edhe një kandidat tjetër, ju lutem nëse është. Oh! Hajde! Hajde, hajde, hajde! Sa e mirë. Mirëmbrëma gjithëve juve, ju rja, përshëndes Shqipërinë, po ashtu edhe publikën e gjerë, si në Kosovë, Shqipëni, Maqedoninë, Mal t'Zi, pse edhe në Gjermani, në Austri, Itali, Zvicër edhe të na unë ka është populli shqiptar, ju përshëndes juve shumë që më keni dhënë edhe në mundësi dytë, se më thatë veç veshu pak ma mirë, dhe me thonë, për vitin e ri jem vesh pak ma shtë, që? Zoja Sofi, Ha? për një me Zoja Sofi, sonte po dokesh bukur. Çfarë? Po më pëlqen edhe mu. Pse s'pe përdor atë fjalën po dokesh seksi për shembull. Shumë, stylingun e mirë, a? Ja, shumë, ma shumë mirë dha më ju po, po i kallzoj drejt. Jo, valla ti me na pa garant nuk je ardhë pa një sherr të madh, po më duket që. Po të vraftë Zot, po pse ti sherr të madh, po pse unë sherr të madh? Po se gjithë sherr ku po hepe po? Pe e bëj, se në këtë Kosovë keq ashtu është. Kush po hen për ta? Në Sofi, apo na këna naj kongë? Urdhno? Naj kongë. A ju veç rreni që shtu në për vete që kënani veç këta me kënu, apo? Normal, na e kemë për detyrë mi u këqyr ju e ka Unë kënani. zakonisht jem e hjek në pej burri, dhe me thonë, i kom pas 75 burra, gjithë kanë e përbërë. Jo, veç me knu diçka, ke përgatit këtë herë. Ha? A ke përgatit këtë herë diçka me knu? Unë jem konë të përgatit edhe herën tjetër, veç unë nuk erdha aty për mu pranu, se të qa, apo të. Unë nuk e di, a ki me këndu një kangë, apo po don me knu duet, apo don duet me knu? Ja, ndash ta knej një të dhimshme një herë. Po. Hajde një të dhimshme, hajde, hajde. Zakonisht kohëve të funit interesant, po qona në mëngjesën 8. Deri në 2, 3 gjupi ditë huja. Nuk e di, jem bo marak të hoxha, shku pasha. E mas dyve qa po bohet? No? E mas dyve qa po bohet? Deri në 2 po të flas me motrën atje në Itali. Italisht, reja canë vesh për more. E, po, e kesh të një hoxhë, sa mos kesh kel, unë grisat fjalorit shqip italisht. Tha Po, shumë që e di, libër s'kom lexu për 74. Unë e kam një duet me shoqen teme, ose më juve diçka me i këndu. Kongën e dhimshme, ajt një herë. Kongën e dhimshme. Konga thirret Hajmalia. Ha? Hajmalia? Hajmalia, po. Kush ta ka shkru? Por në? Kush ta shkru ti? Po hoxha ma ka shkru dhe ma ka fry me fem. Pa shë ma mine të. Ha? Ajde, apo knon, apo don me knu duet? Qysh dëni ju qini keq për zemre, e se keni bo e ka gjen ai dit, s'pë kënoj. Ja, hajt, kënoj një herë një kongë, hajt. Hajt një të dhimshme tani. Edhe këta për presin, a? Po, edhe na. Ti harro, ti shkon shpi shlirë, se jes. Nikollën e hoqa, a? A? Pse? Qysh e ka emrin? A Nikollën e hoqa a mue? Jo, ti hesht ka ti ka shku në Fushë Kosovë, rrëtë. Hajde, Zoja Sofia, hajde, Ha? hajde. Hajde, A shkojnë? Sofi, hajde. Hajde. Shkojnë, hajde. Filla, filla. Ku po shkojmë? Edhe pse unë ty të kam, edhe pse unë ty të kam, të kam dash si hajmali, të kam dash si asë njeri, e malkaj glamurin që kam boni mu. O, Inxha Sofi. Ha? Që qa po thot? Ha? O, na shtine, në dhe, na shtine. Kush në dhe? Me Ani qitë dhe kongë. 30 e po mja punë e madhe. Ja, hajde, qa se pe trasim duetin, qëra, Që hajde. duetin. Opa! Thau farue Ue, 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 Je me qika ika, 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 Jo nuk ndahet Mitrovica ica, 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 Thau farue ue, ue, Je me qika ika, ika, Jo nuk ndahet Mitrovica ica, ica, ica. Shtem. Pa farue, Pa farue dhe me qika, Ika, ika jo nuk dohet Mitrovica. Ica, ica Ana gor. E për? A je pëlqej një kongë që na tonë në zemër na prek? Shkojmë pak më afër. Ai Sofia, mira. qëta janë juria. Hajt një kongë tjetër. Sa mirë të Hajt, hajt një kongë tjetër, hajt, Një hajt. kongë tjetër? Po. Zakonisht ju po lypni kongë artistike dhe po lypni, a bën një kongë... Edhe këto ishin shumë artistike, po edhe jo këtë... Jo artistik. Jo s'ket kërka. Mos më shërdhët të kërka. Mirë e keni, se më ta pakru kongën me vështrin me njëherë, veç që Mitrovicë. Mi tha, mi tha mi marrë shit ligat mu je keq. Mos i thuj sa ligat si jepin këtina. Hajde një këngë tjetër, Pa, hajde na një po këngë tjetër. tregojmë vetin për çka kemi ardhur. Çfarë, veç mas pari shpjege, mas pari çfarë, mas pari. Tusk. Tusk edhe gek. Se që në ndeshën ja ty deshë oh, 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 oh. Se shna deshën ja ty deshë oh, Në mbush mali plot me leshë oh, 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 O na mush mali Plot me leshë A? Se qja futi plaku plakës O se s'ja Ja derdhi pasulin e darkës oh, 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 oh. O se s'ja futi plaku plakës Ja ka derdhë pasulin e darkës oh, oh, Ha? Apo më dëgjoni me vëmendje ju, dyja, Por në, me vëmendje. me vëmendje. Përveç që po dukeni shumë bukur, asnjë sen bukur këtu nuk Ëm performojnë. shërdhaf shëdhë je përveç që po drokni të bukur veshën, për ndryshe ka kishëm njerëz të këqij. E. Qashtu. Veç pak, veç një minutë, a ka mundësi që na nuk kena ardhur në tuta po më pranoni, se kam shtëpinë larg, s'kam pas kam Ka ardhur. u tute? Po më pranoni, a po din më ardh këty, unë s'kam pas njet për kallzoj drejt. Se s'kam ranit, na veç erdhëm para kamerë me përshëndet vëllavin që kena në Gjermani, se telefon s'po kena pare, tham të përshëndesim me qitë hash. Pa, edhe ja, se Brim, Veç pak, veç na pak. të përshëndesim krejt, hajde se ta fili vjen për vitrinë se le pa orë. A, E një. unë e veç... Faleminderit. Unë e veç erdha m'ja bani argat Sofisë, ja kom pas bërq. Sa shqiptarin e kom puth që tash. Audicion se jo pak, i kanë qa, fantazi, i kanë këput këngët. Shumë bukur, shumë bukur. U Artistët e knaqëm. humorit. A? U Knaqëm. knaqëm. Genta. A pe shkund, a pe tund, a pe dridh. Do t'jetë surprizë. Le t'jetë surprizë. Po. Këtë surprizë e presim nga ju këtu në këtë skenë. Genta Ismaili! Faleminderit.